mbledh ka mua agjerë dhe gjatë këtyre 6 orëve në Little Biz, në Bonova, kam mësuar si të punoj me bita dhe funksion në tyre. Ky punim quhet zgjidhja e derës. Ky punim funksionon kështu. Që ky punim jep Z, dridhja dhe dritë. Ky punim i ka bitat, bitin power, bitin button, bitin split, bitin buzzer dhe bright light.